Ne jemi gjysma e shtetarve, por jo gjysma e qeverisë. Edhe pse ndonjëherë punojmë më shumë. Dhe duhet të jemi dy herë më të mira për shansë të barabartë. Tani, gjërat po ndryshojnë dhe ne po ecim përpara. Sepse ne duam një vend që është i drejtë, i qetë dhe në paqe. Udhëhequr nga njerëz me duar të pastra, që e vlerësojnë arsimin dhe barazin në biznes, në politik, apo në familje dhe në komunitet. Është koha për një qeveri që kujdeset për të gjithë ne dhe punon bashkë me ne dhe duken sikur ne së bashku të vendosur për Kosovën që duam.